Ka që i madhë Klodi. A Klodi, në deshtë të ullurin të drejtori Fejhofit që t'ja rinje. Më falë që është dhe mërkur, sa zdo t'a filloj me. Mi mrema të nderuar mi dhe miserët në këtë të mërkur, kaq të bukur në emisionin ton, kaq të ndjekur Fejhof që drejtojt ja, kolegu Laka dhe me mjeshtëri, me fantaz... Mi mrema. Po qesh me Klodi në vazhdo ti. Jo vazhdo. E vetë shketi. Ne duhet tashi të falenderojmë pa mas infermierët tanë të shkëlqyerë se sot është dita botërore e infermierit. Faleminderit që na jeni gjendur në këtë kohë kaq të vështirë. Dhe natyrisht unë Jeffrey Minjoj dhe falënderimin e kem pasur në çdo ditë të vitit, në çdo orë të saj Minjojën e pa kufi për gjithë personelin e infermierëve dhe mjekëve të cilët sakrifikojnë jetë nga jetët e tyre për jetët tona. Dhe më vjen shumë keq që të bëj një retrospektiv mbrapa dhe të kthehem në kohën dhe në ditët kur njerëzit këta që quhen VIP-a vraponin për të çuar një tas ëmbëlsire apo në një sanduiç. Sepse heroizmi dhe lufta këtyre infermierëve dhe mjekëve ka mbaruar. Kështu që më duket pak sa një lloj solidarizimi dhe mbështetje hipokrite e përdorur thjesht për qëllime për të bërë pak show, azim të e për. Shikoj ka unë edhe Jeffrey me zemër edhe me shpirt. Faleminderit që ekzistoni. Po, kështë bërë një status edhe ky. Babaxhikja. I takon, po i takon, është i pari vendit. Ky fiksimi ka pas infermierët. Ha? Që që i takon dhe statusi, lezoj që i statusi, sa bukur e ka shkuaj tërë. Aj, ka bërte me maskë këta, ha? Gjatë saj krizët të rëndë pandemisë, si infermierët kanë bërë një punë eroike duke luftuar ditë e natë me humanizëm për kushtimin e sakrificat e zakonshme deri duke rezikuar jetën e tyre në mbrojtje të shëndetit tonë. Sot në ditë ndërkombëtarit infermierit, ne u jemi më minjohës se kur për kujdesin dhe profesionalizmin e dëshmuar në vitin e parë të frontit kundër armikut padukshëm. Përmirësimi i kushteve të punës dhe trajtimi i duhur financiar është vendimtar për të frenuar largimin e tyre nga vendi dhe rritur standardet e shërbimit tonë shëndetësor. Shumë e bukur dhe po a bëjmë këto? Si? Bën arrien këto. Do arrien me punë. Përmirësimin e kushteve të punës sot edhe rritjen e pagave. Po kemi thënë atë. Po është e keni ju si qeveri e keni ndërtuar 700 euro mandatin e 5, domethënë. 700 euro. 700 euro. Tash i bërdhani e kanë mirë, goni vetëm është ai problemi që kemi diskutuar bashkë. Po po kanë fjalën që ishin ngritur këta të urdhrit të infermierit. E pra që ja në gjyq. Kishin në gjyq me QSU-n. Po çfarë është? Si për çfarë? Po shikojnë çfarë. Zëri tyre nuk është i përfaqësuar dhe i dëgjuar. Do të them dhe një gjë që është tepër e veçantë që ndodh në QSU të kemi 2 vjet që bëjmë gjyqje dhe pardi e kemi fituar gjyqin. Gjyqi është për diskriminimin që u bëhet profesionistëve infermierë. Është vendosur një rregull në QSU të që mjeku që hyn me makinë në QSU të nuk paguan lek, kurse infermieri që hyn me makinë paguan 1 deri në 3000 lek. Dhe kjo është tepër diskriminuese. Çfarë kam i shoqë vetë bleu dhe makina. Që do të parkosh, më. E kupton të ashtë i digoni pse i kënë infermierë në Gjermani. Po qa kujtet? Po s'ka parkim, no? A ti është parkim u falas? Falas. Po maskat të taj i blenë vetë, apo ja e spitali? Maskat. Qëllë nga shpia, më. Qëllë nga shpia, i lajnë. Kanë besim në maskat e tyre, goni? Ah, sikur... Se deri 25 prilli ishte mua beti. Po thuaj që shkau ki 25 prilli. Në shkau? Ha? 25, sa po ka filluar, rëgoni? Si sa po? Sa po ka filluar, 25, a zere se ishe sot. A ju humbi, më, që thua ti? Si humbi? Humbi, më. A mos e nga trashe, apo buri dhe tani? Ti u trashe, apo unë u trashe, unë. A fa, jemi ekipë, është lojtja me sportin. Po. A, shumë, ti ke lojtur e futbol? Po. Në mos ke lojtur vetë. Ke lojtur, po, ke lojtur këshu. Jo kam luajtur, jo lojtur. Luajtur. Po? E se lojtur e thonë kur do të nga mendë. Ke lojtur nga mendë e kopës. Po. Po t'i gjomë, po i ra bilbilit, ndalon loja, është faull. Kujt i bjerë? Bilbilit. Albitri më gërë. I qofë se ndalon... Bilbilit. Bilbilit. Birbilit. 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 Ash. Do t'alojnë nëshja? Do t'alojnë. Ash. Ky ishte 25 prill, tash ka ndaluar. Çfarë thua më? Dëgjoni, dëgjoni. Seriozisht e ke? Dëgjoni. Çfarë shkoj këtu më thua më? E mirë tash. Ka shpresë akoma? Shpresa vdes e fundit më vuri, pavarësisht se u certifikoi. Po sigurt gjatë vdes ku shpresa. Jo, jo. Pa. Qoftë lart. Pa. 5 me 2.
ja bën legjianët, mirditorët dhe kurbinasit. Me të vërtet, ndeshja ndalon kur bëhet një faull. Me që i pëlqen shumë futbolli Hajdutit të zgjedhjeve të 25 prillit, siç e dinë gjithë tifozët e sportit këtu, kur bëhet një faull, nuk mbaron ndeshja. Jepet kartoni kuq. Dhe gjuhet faulli apo penaltia. Me 25 prill nuk ka mbaruar ndeshja. Shqiptarët po i ngrenë, do t'i ngrenë kartonat e kuq. Çfarë do? Po, ata tha kaq bukur sa të mbushme, eh? Si ma thua ato ti si Gjevojic, atë batutën e bukur, pse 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 sport dhe po fole, po s'ish ka vend. Si ishte kjo ndeshje 5-2 ja ka bër Qarku Lezhës, eh? 5-2 dhe edhe s'ka mbaruar ndeshja tha edhe sa e betoj mund çfun kam un me ty. Ç'më lidh me ç'a lidh të dy? Po më ngjaj me të dy. Po Gjefri, se më mek edhe ti më burë, se e kaq naiv që beson kështu. Po ato sjaro. Po janë buta aldiqe këto më Gjefri. Jam bu... Se se di hu. A? Se e di, a, mirë. Unë nuk e dija se ku vare shpëtimi. Nuk të thosha unë, o Gjefri, më shtetë këtu të supi im, dhe të esim për para. Ma o fort. Më shtetë të supi im e së para. Sot shqiptare që të shpëtojnë, duhet të gjenjë një supë demokrati. Sa mbash? Të putin e i dështirë. Jep dështirë, dhe gjojë me dhjojë se më duke se më bëhet si Lali Tigri kë. Me tërmenë, më shpoja vjetë kë. Po vetë filozof. Një, demokratët nuk dorëzohen kur. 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 Si që të reguat ju, demokratët e Qarkut Lezhës. Dhe dyta se në orët më të vështirat vendit, shqiptarët nuk kanë asnjë vend tjetër ku të vendosin kokën e tyre përveç në supin e demokratëve. O, Klodi, dhe gjoj që ta kemi që tani me fjallë, supin të ndë kam zënu, në? Janë dy, më, ha? Nga një sup, ta kërë, një sup nga duhet për vetë. O, Lulli, qaroj mirë, të ashtë, në supin tonë, në supet, apo në supin tonë? Në supin tonë, nga një të jatim, apo në dy vetë asim, ma ndo të një. Mund maj Klodi dhe ty dhe mua. Në sup mbanë, o, boni, në sjetu në mbanë. Në sjetu nuk putesh do të Gjefri, po, dhe mua. Në supë, unë e s'ka... Ma bëj një shenjë, Klodi, thuaj, më këshu... Rolf, falemderi. Falemderi, Klodi. E kapa supin ti, mund, shpëtova. Ti shiko gjeno i supë tjetër. Po, sa bukre tha kjo, që ti e priset ti ishte nga Kolonja. Elisa, Lopali. Elisa, qarëta. Për Lulin, nuk e t'gjove. Jo. Kërkova me fjallë, unë do t'a fusja të kato që quen zhdërvjelore, si shpreje. Në gjojnë që kja statusi. Vete Elisa. Sa është i mundur tërmeti i parakoshëm ose breshi i parakoshëm, po a që janë të mundshme dhe zgjedhjet parakoshme për të cilat e rren menja Luli Humsi në prapakoshëm të ëndrave të parakoshme. Sa e bure. Humsin e prapakoshëm të ëndrave të parakoshme. Ma thuaj, thuaj. Humsin e mbrapakoshëm. Jo mbrapa, jo prapakoshëm. Humsin e prapakoshëm. Humsin e prapakoshëm. Humsin e prapakoshëm që zdoli parakoshëm. Jo, humsin e parakoshëm. Po dalën se më gjetë e pa përgatitur, pritash. Humsin e parakoshëm. E prapakoshëm. Humsin e mbrapakoshëm. Jo mbrapa, o prapa. Të bëja të gjesh me letë tre sopata që afi gjatë. Eshme letë. E vina rego. Kepi pëtaki për më këpallë. Ore, po nuk ka se si bëtë. Kotë nuk shara shpreja. Ka të ndarë me 7 lëkur, qytetar nuk bëhe shkur. Ose ka të ndarë me 7 lëkur, ti Tiranës nuk bëhe shkur. Ti bëhesh Tiranës e Gjefri? Nuk bëhesh të Gjefri Tiranës? Unë jam bëhë, gëmë të kam arë që në 80-ën kështu. 80-ën ka arë në ti? Da më thënë, po unë 74-ën, që bëhet? Je dhe ti, je. Do marrë certifikati që e Tiranës, dhe marrë Lali Tigrit. Edhe dërgova unë qikësonin. Po qarë mori një dervis këta Tiransi dhe 2021. Ja, dhe gjojë sa bukur jam për gjithë. Dhe gjojë. Si e kuptoni shprejen, o fshatar me 7 lëkur, qytetar nuk bësh kur. Për mu kjo është një tali për fshatarin, o sa, qytetari, fshatari, qytetari një lojë. Një lojë, pa, një lojë, për mu është një lojë. Bëhet, pa tjetër bëhet, pëse gjithë ata që e në qytetë fshatar janë?
të ardhur me kohë. Të nxjerrin ata që janë në qytet. Ne themi këtë që ujku që më ndron, ujku nuk harron. Do të thonë se nuk bëhet kurrë. Nuk bëhet. Nuk bëhet kurrë. Si bëhet ose si s'bëhet fshatar? Bëhet, a? Çfarë ka qytetari nga fshatari? Iso njerëz janë të gjithë. O fshatar me 7 lëkurë, qytetar nuk bësh kurrë. Si e kuptoni ju vetë? Jam kalonar. Tira donar, a? Po, kalonar jam fshatar, kalonar. Po kalonar bëhet qytetar? Jo. Asnjëherë. Pse? Se s'ka gjëna se dinë gjëu. Po ti puna aty që ujkut, që qimën ndron zakonin se haron. Edhe kjo me fjalë është si puna. Shtatë lëkurë ka trupi, njeriu. Ligjet një vjet tjetra, ikën një vjet tjetra, desa delti fino fare. Delfino fare, ha? Domethënë ju thoni që edhe fshatari bëhet qytetar. Bëhet, ç'i bëhet? Ne fshatarët e kemi qytetarin. Ne po s'ka fshatar, s'ka qytetar. Edhe unë me këtë mendim jam. O fshatar me 7 lëkurë, qytetar nuk bësh kurrë. Si e kuptoni? Gjaja po të kyre. Jamra jemi të dy, bëjmë i debat. O fshatar, me 7 lëkurë, qytetar nuk bësh kurrë. Zotëria nuk e dinte, si e për të dumë? Po më është fshatar ba qytetar. Si që më ka qytetar fshatar? Ba qytetar. Ja, vështire. Nuk bëhet do të. E që këtë kuptështoj? Ku ke një ndi? Iris, është një shprehe. Iris e shkonfer, nuk rrinë fush. Ja, mar bo. Rrinë Irisin në barë këshu në fush. Shkon ferra fla. A ke një ndinë qytet? Nuk ka lidhje se ku kam ndinë une. Që si? Fshatari bëhet qytetar, si që po bëhet? Po qytetari sa bëhet fshatari? Gjëmo. Bëhet do të... Po me rallë. Jo, po bëhet do të qytetari shatari. Vazhdojnë i lërri, mi jep një mëndi. Fshatari bëhet qytetar. Nuk jam dakord. Kultura është për parë, nuk është mërë. Kultura është për parë, atot nuk është mërë. Kultura atot është për parë, jo në rrimë ose mërë. Shtirë këtu me jetë kultura. Do i hedhim plerat rrugësëve, qa do hedhim? Po ne i hedhim, si hedhim në dhe, ne. Po qytetari po bën këtë punë, qytetari po bën. A tërë fshatari bën qytetari. Qytetari ka më regullë, thot nga fshatari. Fshatari? Po, qytetari sot zotëria. Ato përzirë. E u bëm lokë, që rritë thot, respekt dhe debat i bukur. Po fshatar, me 7 lëkurë, qytetar nuk bësh kurë. Që do thot kjo, si e kuptoni? Fshatar Vetëm nga jashtë. Qa mendime këti? Unë ja vi mendim se shqiptarët jenë gjithë katonarë. Qytetarë mërë bërë këtë likë, vjem katon për i kakër fikë. Qytetarë mërë zemër dikë, vjem katon për i kakër fikë. Sa e bu. Po të si opinio, pshatir e thonë qytetin që pa bërshobje. Nuk është vetëm nga kjo. Gjithë problemi është se Shqipëria mbi 70% e popullsisë është fshatare. Si qenë? Por pyetja e qytetarëve ishte në konceptin e qytetarisë, jo fizike, qytetarisë të formimit qytetar. Sepse çdo qytetar nuk pranon Zot tjetër mbi kokë veç Zotit. Kjo ishte pjesa e saj që o fshatar me 7 lëkurë, qytetar nuk bëhesh kurrë. Në 30 vite që quhet pluralizëm, demokraci dhe RRE për historinë shqiptare, vërtet ka shumë ndryshime, po përsa i takon koncepti qytetarist, ne prandaj dhe jemi shumë largë Evropës. Kjo është diferenca. Me thatë, kjo nuk na përjashton nga ajo që një ditë të bukur ta nisësh mirë, nuk është thjesht thelbësore të bësh pyetjen, ç'na lidh ne të dy? Po, na ngjajmë ne të dy. Po pikërisht, sepse mund ta nisësh ditën shumë bukur me një Banana King dhe duket sikur ke marr pak ajër mbretëror. Mbret i frut, Banana King, si vet emri. Faleminderit Banana King që mbështet Fake Off. Shkëputemi për pak momente. Dhe shihemi prapë. Po që nuk e dija unë edhe ti shumë kodoshje. Pse? Shiko, Jeffrey, ti e di që unë jam nga kërkuar relativisht dhe jo më kote ke marrë postin e drejtorit Fake Off-it. Duhet më informosh për shumë gjëra. Për çfarë? Nuk më informon, pse s'më the që ky është një pazar midis Ramës edhe Bashës. Ky muhabeti që del Basha flet lart e poshtë që nuk e njeh rezultatin. Nuk më the mua këtë, more Jeffrey, pse s'më the? Po rikun e kaluar mora. Ti më the që do kemi edhe këtë, po ku e di unë, mos kishte folur Bamir Topi, hajta merja veshun. Që ky del tani se do të bëj fushat për vete, thot.
Për vetë, për... Dëgjoj Gamirin shokun ton. Gjitha e lëvizje që duket si një fushat e dytë, nuk ka për qëllim si mbas me të delegjitimoj rezultatin. Fakti që janë shprehu ndërkombëtarët është një vulje madhe për legitimitetin e zgjedhjeve. Ai po bën një fushat në funksion të vetes, të korrikut, dhe po tentohet të mbaj ngrot pikërisht antarësinë që do marrë pjesë në votimet për kryetar të Partisë Demokratike në korrik. Pavarësisht që çdo opozit tenton të bëjë rotacionin, krijon këtë situatë e cila po ndihmon Ramën për të marrë dhe votat për shkarkimin e presidentit. E kuptoni sa është sa satirike ai dramatike situata. Po ekskluzivisht po tenton të ruaj karrierën e tij. Çfarë luhet Mor Jeffrey, Mor Jeffrey? Po ti më pjesë të këto lojra dhe nuk më thua më buri dhe otë. Ku e di unë që i paso dalë për fushat se janë zjedhe 22 korik? E ka bërë mbra pa kërizitim. Mbra pa kërizitim. Nuk të ka pyte, po të ikin në frenat nga duart, Gjefri. Po më rëshqet. Po të rëshqet, Gjefri. Po tani... Situata. Kishtë thëmë pas taj që... PD-ja ka marrë pengë demokracinë. PD-ja. Po? A më thëmë pëse, a mori i kjeverinë ta? Po, këta më... PD-ja ka marrë pengë demokracinë. Po, me fitore, me ndalë të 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 larguar. Jo, të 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 Nuk fitoj mandat, është aty, kolon. Po imban këtë lidhër, kërteta, qik nga prishë shqevin të demokratë. Letë flasin e kundra, tha i baba Rama. Letë flasin e kundra, po mendimin ndryshe ku është ta, partin tonë. Po ka në pësë që flasin ndryshe, Gjefri? Me vete. Në pasyre. Me pasyre. Ose në mëngjes. Do mëngjes si flas pasyres, një makjash të lel fytyres. Dhe gjoj në dhja, Gjefri. Në rrasë se këto kanë marrë qeverin, këto tjerët kanë marrë pengë demokracinë më. A thishtë, qa jeti për mua? Që unë s'kam asë një shpresë tjetër, se nuk kam shpresë ke qeveria. O kam shpresë ka opozita. Qa jeti për mua kur ti marrë rënon mu shpresën dhe besimin? Kur ti gjatë kohës që njerëzit janë papunë dhe ti demonstro standartë, atëherë kjo është një tallje e madhe. Në rrasë se ti nga një njeri që erdhe dikur, flasë për shefin e ti politik, erdhe me një valigje në Tiranë, dhe sot, sikur se thuat në për media, ka këte, ka te, ka te, ka te, atëherë, ku jeti, ku është ai tjetëri, qa besimi, pse këta njerëz duhet kemë pra besim të këty? Tani të hapësh e të kërruash këtë me fjalë që ai ka ardhë një valigje dhe është bërë multimilioner, shefi politiki Lulit, multimilioner, djali miliardere, vajzë miliardere, do më thonë që si pas këtu e që thonë në media, e thotë nga i bëri, si i bëri. Po iniciativa e lirë e individit me aftësi të tyre i kanë bërë, si kanë bërë... Leo Bamir të që... Ja, ti si u bërë milioner, për shumë. Falë aftësive... Të tua. Të mija. Vilë në sakate e ke, këtë që po ndërtonë, që e ke në imaginatë, që më thejë mua do të bëjë. Ja, do, kam projektin, do. Po, sa do të bëshë, Gjefri? 2 do e tha ty se të 2 milion euro do e dhe shohë. Po ti budalaj e. Po të tjera të më duhen. Po i ke 2 milion euro? Po si ke, më të gjohë mua, bëjë ore me 20 kate, bëjë kompleks, vilash. Më ke një vetur akho, ma. Jo, më të vetur. Grajko marit. Jo, nuk i grajko marit, se duha të ndaj një gjë që më ke thënë ti. Më ka ngellë gosht. Kur tha për piramidat, Rapush Gjaferi, për popullin tonë. Po. Sa tjetë një popull i tillë, Rapush Gjaferi... Shmaron kur leka të gjarëve? Po sa tjetë një popull i tillë? E tillë është. Edhe sa tjetë një popull si ky, mira vite yje dritë do kenë shefat, nën shefat, mbi shefat, të majtë, të djatë, që kanë mbajtë pushtetin, janë pasëruar në përmjet pushtetit, edhe të gjithë do vraponi ditën e votimeve duke të juar betimet, premtimet, zotimet, angazhimit e tyre, dhe për sëri do vazhdoj e një taloj. Dhe për sëri... Dhe fshati qeshet dhe bota talet. Dhe në momentin kër shqiptarin nuk do krijoj akoma besimin se Zoti dhe Perëndia i ka dhënë vetëm një fuqi, familjen e ti, kombin e ti, pastaj partia leja një këti burit partin. Kështu, pandaj më përqenë shumë avokati që i thot gjërat shumë hapur dhe shkoqë. Bravo, avokat. Dhe ja përplasë mund në fityr e thot, sepse është njëri u Amerikanve, të tje dhja, bëja. Të është bashkë, e një. A i ka dal nga pozicionit ti në parlament. Këtë për Ilir Meta. Më fani, nga
pozicionit të si president. Dhe u artikuluar politikisht me opozitën. Gjë që nuk i lejohet presidentit. Po pyetja më e madhe këtu është kjo. Rama e ka nga veta, vetja? Apo ja ka kërkoj Washingtoni? Se nuk mund të dalë një presidenti NATO-s edhe të thotë që raketa kanë dhe rusë. Një luta. Si mund të qëndroj president këtu, kur ne jemi në NATO? Po unë kam përshqypen që do të shkarkojnë. O Gjefri, po da jo buri dhe, nuk i folet të si shka u goja. Përse gjithë kjo situatë për mua, ka nëmë përqenë analiza e këti burri. Unë kam shumë respekt të avokatit. Dhe për doja duhet të paranoj me burëri unë. Unë bjën të atë unë. Unë ba, hajti futim revolucionin nga e para. Bem zhjede në rrit. Restart. Restart. Pa. Në fjallet dhe ekso, pa. Eta një typi, kalibrar. Kaj për kalibrar, dhe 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 Ske që në vajtë tonë i gjërë. Azja. I lanë të gjitha ato pa. Inaugurimet. Pa. Në muaj në fushatës elektorale. A, dy me kryeministri dhe inaugurante. Pa. Do më thënë, jepë dhe gjithë të prekshme. E cila goditet me elokuencë, me verbë. Pa. Goditë të ajo me fushkë në dushkë, qërë, jo do bëkshtu, jo do blërë vofër, ato rogat e jo do heqë këto, nuk jam ato gjë. Marveshët punë është një thirje që vënë rama, e opozitës. Pa. Por në e ka të tina, për ja kanë kërkuar, nuk e tim. Se mu t'ja kanë kërkuar. Pa, do të dalë. Mu t'jetë mendim e përrendimorë, së dhe ata ekspertët e përrendimit lartë, qofta Amerikanët, qofta të bestëm, duhet keni kompromisë. Refuzon ajo, sepse ajo i ipi kalit mbrapsh. I vuri karocës, kalin ja vuri mbrapsh. Pse? Se nuk pranoj zgjedhjen. Në përplasjen midis Bashës edhe Eduard Selamit, Rama ka paguar për, në jonë kuptimin e parave, po ka investuar për Bashën. Zgjedhë dhe diskutarë dhe, ja fitoj, e i zgjedhë fitoj. Tani, Rama e drejton dhe për dënë? Puk. He? Puk. Aaaa. Fyë zhjodhi mu. A, po mirë pasaj këka të drejtë që thotë bashkëpunim. Puk. E, po shumë mirë është që tjetë Rama drejtuse dhe i për dësë. Shumë. He? Pse, s'ka zhjitë këtë që? I mbledhë dy palët, se do pa, bëjmë mbledhje këtë, e mbledhje këtë. Pa, daj të ta i duhet bashkëpunim, ishtë i ndorë në opozitës. Po, vratë është. Dhe më thënë, edhe opozitarë në Shqipërinëve kemi Edi Ramën. Po, a, po, Gjefri, po, pëse s'më ka thënë edhe? Po, se kam të ndërë, pa, le? Gjithë më mendova që të ndonë në i konflikt. Po, jo. A, është dhe do vendosi këtë, do thotë. E thotë se kam ça punë të tjera. Po, man, ore. O ajo goja mjalt ore Xhefri. Dy gjëra më pëlqejnë mua tek ty. Dy gjëra më pëlqejnë. Çka gjë? Kur thua këto Xhevahire dhe kur thua kur del nga goja ajo te publicitet, se çkam një kshu që më fillon nga poshtë dhe më vjen si zja lart. Publicitet do shikojmë mbas pak. Kur do çarkë do të shikojmë. Po çku nga mundet. E më thënë, kryetar opozite e Ramën, kryetar majorancë e Ramën, krye humorist Ramën. Ikë në në humorin. Në le dhe ne pa pundesh. Qa të mund i shkëti? Po në bolë i thamë dëshë. Aji, më shakar a vetë. Shakar? E këtë ju atë dhe? Për dhe ju am shakar atë kripurat e dëmqës. I ka bërë të bukrat? E, shiko, a i ka atë fuqi që kur shkonë për familje, bëtë si kur është pjesari familjes. Interpretative, që... E ndjenë si kur thua ti, ore, këj mes nesh jeton. Interpretative. A i ka atë parimin e princit. Princit do të ullet e populli, se në darkë, kur shkonë për të fjetur, populli i popull mbetet. Jo. Princit shkonë prapë në vendit. Në kështjelë. Ja, dhjo sa bukur këtë me këtë familje. Gratë për para, gratë se hajë. Hajë të pozën. Hajë, po s'ka me gratë i ka fiksim. Rruaj e zdo. Shkonë bune, ju në shkonë, shkonë plakë, vitë i parë. Së dhune. Shumë ka një lejë. Shumë ka një lejë. Shumë ka një lejë. Jo mundohën, që ku mundohën. Baj që planin këtu mundi. A, ty. E shikonë modeli në Gjefri. Gjaket, këmish në barë, poture, kanë i të qerekët nga, e? Të gjera? Shtatet ambientit. Ha? Për shtatet ambientit.
I vejnë në mëndje këti të marri në i pull të fshatari, ka ku e fut? Ja kanë theru, e? Ha? Jo, jo, të honë të marri e shtu. Të gjallë? Të gjallë? Jo. Për dhe kiki kiu? Ka besë. Ha? Ka besë. Për në fikome e ata i ki tha djali dhe ati dhe. Jam piktori, tha. Se tha, bëjnë një gjë, tha i. Për djalin, bëjnë një gjë, tha. Qa bëjnë, tha, jadha në një me dori, tha i. Piktoroj. Po ti me që me esh? Unë në shtëpi, pasion kam pikturën si... Si kërën pikturën? Me është pikturën, da në një pikturën e lije. Shumë mirë. A të regonë me pikturën, keni pikturën? Të kom bëndaluan e një komendere shumë të se sotë i dhe në bërë të shpija, e së bëllon e. Shkor të i bëna pikturën e modë e që ke bërë? A jo në bjerë pikturën e shumë një qërën. E, Po ta, ja e lam dorë aty. Ka mëre. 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 Ka Më mirë të pikturë, se të thanë... Vajti njerë baba im në kone vetë, me fjallë, shkoj në plajë, në kabinë, në to, u shpite pushimit punëtorve. Edhe i adhante dhomen ata me pame nga mali. Vajti baba im i tha, unë e dua me pame nga deti. I tha, kemi zhidhë më zotëri, i tha, pame nga deti, i tha, sirë të ku? E një lartë e kishin vë një pikturë, kishe deti. Të bomë. Ja, ta ke detin. Kjo ishte. Ta, ku folim telefonit, ta shumë babi nga e me pame nga detin. Nga detin. Po, më... Det me dal gësht, apo nuk pushon asë njerë. Po aji buri më në Afrikë, në Zimbabwe, ku ishte aji? 151 fëmi, 16 grad dhe do martoj me të 17-ën. A më mjarë që dhe. Po të kohë në babi të më... Nga i di gjongë të bura. Po, shikoj më, ti shikoj, urdhra. Me shek një andoro, nga Zimbabweja, thot se i ka nevoj të martohet me të tjera gra më të reja. Pasi ato të vjetrat ankohet se duhet të kryen marrëdhënie seksuale shumë shpesh. 66 vjeçari nuk ka në plan të ndalet dhe ka zbuluar tani se është i gatshëm të martohet me gruan e tij të 17. Ai thotë se ka përcaktuar një lloj agjende që i lejon atij të kënaqë të paktën 4 nga gratë e tij çdo natë. Unë shkoj në dhomën e gjumit që kam në agjend, kënaq bashkëshorten time dhe më pas zhvendosem në dhomën tjetër, thot ai. Kjo është puna ime, nuk kam asnjë punë tjetër. Ja, asë të mbjellë, asë të kërë. Kështë i bënë nga atë të tëre njërat. Së kam për tjetër. Fa jo dhe rëndë, dojë, bëjnë e barë brua. Po që ishe shmikura bicikleta që kundër vjedhjes? Si është? Bicikleta që nuk e vjedhë dotë. E ke parë po jo? Jo. A, Gjefri. Me qelë, zonë. Do bëjt e tu në Tiranë, tani. Jo me qa qelë të leshi. Qarë, E lë bicikletën lirë fare. Shikoje. Hey, ¿qué tal amigos? La broma de hoy se llama la bicicleta sorpresa. Crearemos una pequeña sorpresa. Dejaremos nuestra bicicleta en algún lugar tema retráctil para la silla de nuestra bicicleta y le agregaremos una... La bicicleta. Sí, con. Vete a Iduti. Así con. Vete a Iduti, fue casa de bicicleta. Vete a Iduti, fue casa de bicicleta. Vete a Iduti, va a decir que se muere esto bien, Yeri. Vete a Iduti, fue casa de bicicleta. Prandaj larg duart, larg duart, larg bythën nga bicikleta. Ha? A dhe Jeffrey, your turn. Ky ishte edhe për sot, të nderuar miq. Natën e mirë dhe miru pafshim nesër. Do të ndërmja me bukur take-offit, sepse drejtohet në një shtëri, me një inteligjent. Jemi thuaj pak më vonë, se kanë zakonshëm, kanë punë. Kjo është Jeffrey Zenelson, drejtori i Pekov dhe drejtori... Natën e mirë edhe miru pafshim nesër në ndretimin e... Natën e mirë. Ajë miru pafshim.